Sa herë që vjen 8 marsi, të gjithë ndihemi pak fëmijë brenda dhe rendim të urojmë atë, më të parën, më të shtrenjtën, më të ëmblën dhe më fisnike nënën tonë. Edhe unë sot, së bashku me një fëmijë, me një grup fëmijësh të qendrës kulturore, në kujdesin e veçantë të Zotit Sinan, vinë të urojmë këtu sot, në ditën e nënës, në ditën e gruas, gëzuar 8 marsi në nëna tona, në natë më heroike dhe më të vuajtura me mundime, me lodhje, me sakrifica që keni kaluar jetën tuaj, meritoni sot dashuri pa fund, meritoni sot urimet më të mira dhe më të ngrohta. Në emër të gjithë fëmijëve, po edhe njëkohësisht të gjithë kolektivit, të shokëve tuaj pjesëmarrës të qendrës polivalente, dua t'ju uroj ta kaloni sa më mirë këtë ditë sot dhe u ndjefshi nëna dhe gra të lumtura për gjithmonë. Edhe unë do t'ju uroj gëzuar 8 marsin, kjo është një ditë e veçantë për juve, prandaj edhe unë bashkë me fëmijët e ansamblit kulturor Zëri Bibili të Sarandës, të cilët janë fëmijë që kanë marrë pjesë në shumë festivale, kombëtare dhe ndërkombëtare, këtu zë disa çmime, vendosëm sot që për juve t'japim një koncert modest, ta kalojmë së bashku këtë ditë të gëzuar, duke kërcyer edhe juve bashkë me fëmijët. Ju urojmë gëzuar 8 marsin dhe sa më shumë Roni dhe ta më shumë të besojnë, gjithë pas Rektori të ndi torqinë.
Старинь
duda dhe nuri ishte baba ju dhe i bie që nga ali pashu beze Thank you.
falur pak për vonesën. Për vonesën e pak. Unë erdha në emër të kryetarës bashkisë, të zonjës Floriana Koka. Erdha të uroj gratë, nënat, zonjat e nderuara që janë sot këtu në këtë qendër, po jo vetëm këto, po edhe gjithë gratë e nënat tona për festën e tyre datën e 8 marsit. Ditët janë të gjitha të grave. Po 8 marsin është vetëm festa që festojnë. Po normalisht ne burrave duhet na bëhet kefi që të gjitha ditët janë ditë grave më shumë se sa tona. Ndërsa festa e tyre sot data e 8 marsit. Unë uroj nga zemra dhe në emër të dashur shoqërisë të kryetarit të bashkisë. Të kenë shëndet, ta kalojnë në ditën e sot me sa më gëzuar. Edhe këto orë që janë këtu, që ju kemi sjellë dhe këta fëmijë këtu për të argëtuar, ta kalojnë sa më këndshëm. Uroj gjithë të mirat, gëzuar edhe për shumë vjet.
dejar.